Zbuloni të vërtetat pas miteve të shëndetit gjatë festave dhe përfitimet e ecjes japoneze për zemrën. Gjatë periudhës së festave, shpesh përballeni me këshilla të ndryshme për shëndetin që mund të jenë të pasakta ose të bazuara në mite. Është e rëndësishme të dalloni faktet nga mitet për të ruajtur shëndetin tuaj. Gjithashtu, një trend i ri nga Japonia, ecja me intervale, po tregon përfitime të mëdha për shëndetin e zemrës. Mitet e zakonshme të shëndetit gjatë festave. Konsumimi i alkoolit në sasi të moderuar është i padëmshëm. Edhe në sasi të vogla, alkooli mund të ketë efekte negative në shëndetin tuaj. Është i lidhur me sëmundje të zemrës, hipertension dhe obezitet. Është më mirë të kufizoni konsumimin e alkoolit dhe të zgjidhni pije pa alkool ose me pak kalori. Mund të kompensoni mungesën e gjumit pas festave. Mungesa e gjumit të mjaftueshëm rrit rrezikun për sëmundje të zemrës, goditje në tru, obezitet dhe demencë. Është e rëndësishme të ruani një rutinë të rregullt të gjumit edhe gjatë festave. Konsumimi i tepërt i natriumit gjatë festave nuk ka ndikim. Ushqimet e përpunuara dhe të kripura mund të rrisin presionin e gjakut dhe të rrisin rrezikun për sëmundje të zemrës. Kufizoni konsumimin e ushqimeve të pasura me natrium dhe zgjidhni opsione më të shëndetshme. Ecja japoneze me intervale, një mënyrë e re për të përmirësuar shëndetin e zemrës. Një metodë zhvilluar në Japoni, e njohur si ecja me intervale, përfshin alternimin e periudhave të ecjes së shpejtë dhe të ngadalë. Kjo metodë ka treguar përmirësime të ndjeshme në presionin e gjakut, forcën muskulore dhe kapacitetin aerobik, veçanërisht tek të rriturit e moshës së mesme dhe më të vjetër. Përfitimet e kësaj metode përfshin përmirësim të shëndetit kardiovaskular. Ecja me intervale ndihmon në uljen e presionit të gjakut dhe përmirësimin e funksionit të zemrës. Rritje të forcës muskulore. Kjo metodë ndihmon në forcimin e muskujve, veçanërisht në këmbë. Përshtatshmëri për të gjitha moshat. Është një metodë e lehtë për të ndjekur dhe e përshtatshme për njerëz të gjitha moshave. Nuk kërkon pajisje të veçanta. Mund të praktikohet kudo dhe nuk kërkon pajisje të shtrenjta ose anëtarësi në palestër. Për të filluar, mjafton të ecni për 30 minuta në ditë, 5 ditë në javë, duke alternuar 3 minuta ecje të shpejtë me 3 minuta ecje të ngadalë. Kjo metodë është e thjeshtë, efektive dhe e përshtatshme për një mënyrë jetese të shëndetshme. Përfundim. Gjatë festave, është e rëndësishme të jeni të vetëdijshëm për mitet e zakonshme të shëndetit dhe të merrni masa për të ruajtur mirëqenien tuaj. Gjithashtu, konsideroni të përfshini ecje me intervale në rutinën tuaj të përditshme për të përmirësuar shëndetin e zemrës dhe mirëqenien e përgjithshme. Kujdesi për shëndetin tuaj është dhurata më e mirë që mund t'i bëni vetes dhe të dashurve tuaj.